Raportuese për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon ka folur për raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Si pas saj nuk do të këtë përparim të Kosovës dhe Serbisë drejt Bashkimit Evropian pas batimin e marveshjeve të arritura deri më tani me ndërmjetësim të Bashkimit Evropian. Kramon e ka bërë të qartë se Kosova dhe Serbia nuk kanë asnjë shans që të ecin përpara pa i zbatuar detyrimet nga marveshja e Ohrit. Kramon vlerëson se Bashkimi Evropian po e favorizon Serbinë në raport me Kosovën dhe për këtë ka dhënë disa shembuj, nëse e shihni për shembull se si sulmi në Banisk po trajtohet ka padyshim një paragjykim. Pra ka pasur masa kundër Kosovës pas incidentit të majit 2023, por nuk ka pasoja për Serbinë pas Baniskës në shtator 2023. Kjo natyrisht që nuk është e drejtë. Kjo është arsyeja që shpresojmë se së shpejti do të largohen masat ndaj Kosovës, ka thënë Kramon.